Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në RTK. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka udhëtuar për në Greqi për të marrë pjesë në forumin ekonomik Delfi. Ai në marginat e forumit pati takim me kryetarin e presidencës Bosnjës, Shefik Xhaferović, me të cilin diskutuan për raportet ndërmjet dy vendeve dhe mundësit e forcimit dhe përparimit të bashkëpunimit me gjithë pengesat politike. Në takim u diskutua për situatën politike dhe të sigurisë rajonit pas invazionit dhe agresionit rus në Ukrainë, të cilën të dy e dënuan ashpër. Kryeministri Kurti tha se duhet të vazhdojnë të solidarizohen dhe të mbështesin luftën nacional shirimtare të popullit Ukrainës, si dhe të jenë syhapur kashi lidhjeve të gjëra dhe të thella të Federatës Ruse dhe Serbisë. Qeveria Kosovës shumë shpejt pritet të bëj kërkesë formale për antarësim në Bashkimin Evropian. Kështu ka deklaruar zëvendës kryeministri Besnik Bislimi në Këshillin e Investitorëve Evropian, ku është organizuar konferencë në 6 vjetorin e hyrjes në fuqi të marrëveshjes së stabilizim asocimit. E shefi zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Jung, tha se me nënshkrimin e MSA-s janë hapur shumë mundësi për Kosovën në aspektin ekonomik. Qeveria Republikës së Kosovës ka marrë vendim që 6 vite 2022, apo 6 vjet e gjysëm pas hyrjes në fuqi të MSA-s, të aplikojnë për antarësim në Bashkimin Evropian, me një shpresë shumë fuqishme që edhe Bashkimi Evropian do i përgjigjet pozitivisht kësaj kërkese apo këtij aplikimi tonë, sidomos nisur nga fakti që Kosova është ende vend i vetëm i cili mund të aplikojë Me nënshkrimin e MSA-s, Kosova është zgjeruar sa i përket tregtisë. Kjo do të krijojë stimulim në tërheqjen e investitorëve të huaj. Kosova është zotuar në bashkënditjen e aspekteve ekonomike. Sundimi i ligjit është në thelbin e MSA-s për ta stimuluar ekonominë. MSA-ja ofron atë që është e nevojshme fuqizimi sektorëve në tregun ekonomik, pajtueshmëria e produkteve me standarde të BE-s, sigurimi funksionimit të institucioneve nga autoriteti konkurrencës deri te sundimi i ligjit. E deputetët e kuvendit janë mbledhur sot në një seancë plenare ku po diskutohet shqyrtimi i programit kombëtar për zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asocimit 2022-2026, kurse për herë të parë pritet të shqyrtohet projekt ligji për zyrtarët publik dhe për Këshillin Prokurorial të Kosovës. Ndërsa në fillim të seancës pati edhe replika për tema të ndryshme mes pozitës dhe opozitës. Soj përket çështjeve të tjera që u tha që 20 vjet kemi punuar u kemi dhon shtetin me çelsa ndore të tjera, pra buxheti 1 miliard 2.1 miliard që ne keni lënë për një vjet e bënëm 2.75. Për një vjet kemi filluar me ilo mbi 400 milion euro fatura që ne keni lënë të papaguar. Për një vjet buxheti ushtrisë është rrit për 40 milion kur juve ju kanë dhënë 10 vjet me rrit 40 milion buxhetin e ushtrisë 10 vjet. Shtesat për fëmi i kemi bo për një vjet, ju për 20 vjet asni cent për fëmi s'kini mujt me pagu. 20 vjet. Bojqit për hertë parë më shtetën, ju subvencionohet akciza e naftës edhe pleho artificial. Hera për hertë parë për 20 vjet bojqit që më shtetën. Pensionerët për hertë parë vitin e kalu me kanë morë pensionin e 13, në mujnë nëntor. Bizneset për hertë parë që 20 vjet s'kan pas nevoj mi alak kërkuj fytin. Këto për e thujnë edhe vetë bizneset. Qina baza ligjore? Minister, po flasim me fakte, ja keni dhënë 20 milion euro, kecit për mes kekut pas një bazë ligjore dhe po kërkojmë hetim parlamentar. Mos na kthen histori se kam shka të thëm plot. Minister, po kërkojmë hetim parlamentar për 60 milion që kecit nuk për t'i jep ty, t'i ko bërgj, e po blen energji për na jep neve me pare tua. Minister, nuk ke nevoj me na bind neve, bindit qytetarët e Republikës Kosovës, atyre që ju ke thonë që kushërit janë për dasma, nuk janë me i quas në kek asë ministri. Absolutisht mos na bind neve, bugjetin nuk ta kemi lanë 2.1 miliard, nëse jetu fol në termat shpenzimeve se aqë, për nga shpenzimet e kitë 2.7 miliard këtë vit, dhe më thonë 2.7 miliard ka qenë edhe në kohën e pandemis, për normalisht i financuar me borgje. Borgje ka pas gjithmonë, borgje kemi gjetë edhe ne, se cili që e ka marë mandatin ka pas borgje, shtesa pensionisteve ju janë pagu edhe ma herët, bojqë nuk janë të e ble naftën pa akciz, del të regoju, kush, une nuk e njo asë një fërmerë në Kosovë,
i cili deri me sot e ka blen naftën pa akciz. Po flet për, do tot për subvencionime, po flet si kur gjithka ka nis me ty, edhe me juve. Kosova nuk ka nis, as me ty, as me juve, ka me vazhdu, ka në marë tjerë, po në kohën sa tjeni në funksion, ka mundësi me i bot do vepra për shkak se keni fuqin parlamentare edhe keni bugjetin, nuk keni në pandemi. Sa i përket ndimave, mëse në detaje se nuk e jopë ndim, ke dhonë lëmosh. Ti e ki shumë letë, minister, e ke pas letë me vendosën në bugjet, ligjin e pagave. Me një të rame, 80.000 vrame. Këshilli Prokurorial i Kosovës ka votuar unanimisht për Blerim Isufajn për krye prokuror të ri të shtetit. Paraprakisht, Komisioni për rishqyrtimi i Këshillit më 1 prill të 2022-s kishte shqyrtuar kundërshtimet e 4 kandidatëve për pozitën e krye prokurorit të shtetit, Arment Hamiti, Lulzim Sulejmani, Shqipdon Fazliu dhe Kujti Munishi. Isufaj nga Këshilli është propozuar për dekretim tek Presidentja e Kosovës. Ndërkohë, ambasadori gjerman në Kosovë Jorn Rohde e ka quajtur zhgënjyes procesin e djeshëm të votimit për krye prokuror të shtetit në Këshillin Prokurorial të Kosovës. Ai ka ripostuar reagimin e shefit të zyrës së BE-s në Kosovë, Thomas Zion, i cili ka thënë se ky proces nuk është në linjë me kërkesat e BE-s. Rohde ka shtuar se kjo me të vërtet është zhgënjyese dhe se nuk është rruga e duhur për para, veçanërisht kur OEQ-t e njohura të Kosovës kanë shprehur shqetësimin e njëjtë. E Komisioni për Shëndetësi dhe Mirëqenie Sociale ka vizituar Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik të Kosovës për të parë nga afër punën që bëhet në këtë institucion shëndetësor. Nga aty, deputetët u kanë bërë thirrje qytetarëve që të vaksinohen, pasi sipas tyre mbi 800.000 doza të vaksinës anti-Covid janë në stok. Vizita është bërë në kuadër të ditës botërore të shëndetësisë. Është evidente që kemi rënje të kërkesës për vaksinim, ndërsa vaksina ka mjaftueshëm si që e kuptum sot, dhe i ftojmë gjithë qytetarët të Republikës Kosovë që nuk e kanë shfrytzuar drejt që të vaksinohet, sepse vaksina është falas, është dëshmu tashmë që janë sigurta, është dëshmu që kanë arritë që të minimizojnë rastet e vdekjes dhe rastet me pasoja të rënda, pra dhe zvogëlimin e dukshëm të rasteve, pra ndaj nga ky vend avokojmë për vaksinim, vaksinimi definitivisht një storje suksesit. Situatën e përgjithshme epidemiologjike, cila është tashmë e qetë, siç e dini, dhe po presim që duke e mbikëqyrë që kjo situatë të vazhdojë si e tillë, dhe në anën tjetër me një temë tetë specifike dhe të ndjeshme, vaksinimin e popullatës kundër COVID-19, në cilin vaksinim mund të shënojmë sot në ditën botërore të shëndetit si historie të suksesshme për popullatën e Kosovës, në cilin kemi arritur objektivat tona dhe po vazhdojmë me të njëjtin intensitet të punojmë edhe më tutje, pa u ndalur dhe ekipet pa pushuar fare, në mënyrë që të realizojmë të gjitha objektivat e mbikëqyrjes së përgjithshme të COVID-19 deri në përfundimin definitiv dhe arritjen e piksynimit të rastit zero. Dhe ftoj institucionet shtetërore që të kthejnë kokën kapunëtorët shëndetësor dhe të mbështesin ata, sepse mbrojtja e shëndetit pa profesionist të mirëfill të shëndetësor nuk mund të arrijet. Këtë ne kanë dëshmuar gjatë kësaj pandemie mes mirit të gjithë profesionistëve shëndetësor. Kemi ardhur të vizitojmë në ditën e botërore të shëndetit institutin, por edhe për të dhënë një mesazh tjetër, që duhet të investohet më shumë në parandalimin në smundjeve, sepse pothuajse shumica e buxhetit të shtetit po shkon vetëm ka trajtimi. Në stok janë mbi 800.000 doza të vaksinës kundër Covid. Me rastin e 7 prillit, ditës botërore të shëndetit, Drejtoria për Shëndetësi në Komunën e Prishtinës ka organizuar aktivitete për të shënuar këtë ditë me motën Planeti Ynë, Shëndeti Ynë. Në njoftimin e komunës thuhet se qëllimi i këtyre aktiviteteve është vendisimi i qytetarëve lidhur me ruajtjen e shëndetit nëpërmjet edukimit dhe promovimit shëndetësor të ofruar nga stafi mjekësor. Ekipet mjekësore janë vendosur në 5 pika në kryeqytet ku qytetarëve po amatin tensionin e gjakut, glikemin, peshën trupore si dhe japin këshilla për jetesë të shëndetshme,
për efektet negative të konsumimit të duhanit, alkoholit dhe substancave narkotike, duke shpërdar edhe material edukativ në formë të broshurave. Bashkimi sindikatave të pavarura të Kosovës ka njoftuar se nesër mbahet protesta e paralajmëruar e federatave dhe shoqatave sindikale. Protesta nis në orën 12 nga Biblioteka Kombëtare dhe vazhdon në për disa rrugë deri tek Sheshi Zer, Pajaziti dhe Skënderbeu për të ndalur para qeverisë, ku kësaj të fundit do t'i parashtrohen kërkesat e federatave sindikale. Njëra nga to është miratimi i ligjit të pagave dhe zbatimi i tij. Ndërkohë, sindikalistët e arsimit nuk e kanë përjashtuar mundësinë e grevave në rast se nuk plotësohen kërkesat e tyre për rritjen e pagave. Lidhur me këtë, do të diskutojmë me Rinor Qehajën, drejtori i Institutit Edgar, që merret me çështjet e arsimit. Përshëndetje zoti Qehaja, nëse po më dëgjon, dhe faleminderit për gatishmërinë tuaj. Civile transferim dhe zoti Qehaja. Po më dëgjoni? Po, sigurisht që po. Faleminderit për gatishmërinë tuaj. Zoti Qehaja, siç e tham edhe më herët, zbashku së fundmi nuk ka përjashtuar mundësinë e organizimit të grevave në procesin arsimor, në tentimin për realizimin e kërkesave të tyre. Si e shihni ju këtë opsion të grevës? Në fakt, reagimi sindikal me protesta nuk besoj që mund të kundërshtohet nga askush, pasi që është drejt ligjore dhe kushtetuese e garantuar për cilindo organizim sindikal nga kushtdo nga punëtorët. Po ajo që ka vlerësojën që është për të kundërshtuar dhe nuk besoj që mund të gjejmë dikë brenda shkollës që pajtohet, është greva me ndërprerje të procesit mosimor. Pra, shpresoj shumë që zbashku të shfrytëzoj lëtmjet e tjera sindikale që i kanë të bollshme për fshije dhe protestin e protestuar, dhe në asnjë moment të mos synoj procesin mosimor. Cënimi i procesit mosimor ka dëm të jashtëzakonshëm tek fëmijët tonë, dhe është në fund të ditës është një padrejtësi dhe karshi tyre dhe pasinqer karshi situatës që ishim për 2 vite me radhë dhe dëmëve nga pandemia. Zoti Qehaja, ndërprerja e procesit arsimor nuk është e panjohur për vendin tonë, pasi disa herë kemi parë greva në arsim. Sa e dëmton kjo në përgjithësi procesin arsimor në vend? Tash për me ilustru problemin dhe ndikimin, mjafton vetëm këto paralajmërimet e fundit, se çfarë klime jo të mirë kanë krijuar brenda komunitetit të shkollës dhe diskutimeve që bën brenda mësimdhënësve dhe prindve dhe nxënësve. Pra, shpërqendrimi tash po ka filluar, i lërës e ma, kur kjo të kthehet në ndërprerje të procesit mësimor. Nxënësit tanë veç kanë vite të humbura në proces arsimor si rezultati një cilësie jo të mirë të mosimdhënjes, dhe kjo në është dëshmu edhe nga raporte ndërkombëtare, dhe të njëti ashtë të humbasin javë e ditë më shumë, do të ketë një ndikim të drejtë për drejtë, qoftë në performansë tyre akademike, por edhe në zhvillimin kognitiv të të njëtëve. Pra, e kemi një periud dyvjeçare të shpërqendruar nga pandemia, dhe kur kësaj të shtojmë edhe një ditë të humbur nga grevat, do të ishte pa përballueshme për nxënësin pikë së pari, e mos flasim më për arritje në mosnxënje. Atëherë, cilat janë mekanizmat, zoti Qehaja, që duhet të shfrytëzohen për të shmangur grevat dhe ndërprerjen e procesit arsimor? Pikë së pari, për me eliminu situata si kjo, ajo që ka neve si Edgar dhe avokojmë për tashmë vjetë në radhë, është të rishikohet ligji për grevat dhe që profesionin mësimdhënësi të kthehet në profesion me interes shtetëror. Pra, ku reagimi sindikal është i kufizuar, pra të mos jetë praktika e ndërprerjes së procesit mësimor, një praktik e sindikatave të arsimit, pasi që e njëta për shkaktën dëme që shi përmendëm. Pra, kjo nuk është një risi, është një politik në reformë që kemi prezente në shumë vende evropiane dhe në shtetet e bashkuara të Amerikës, ku mosimdhënësit e kanë të kufizuar reagimin sindikal në mos ndërprerje të procesit mësimor, si kurse që e kanë tani edhe disa profesione tjera më rëndësi, si që janë zjarë fiksit e të tjera.
Pra të rishikohet pikëspari ky legjislacion që të mos na ripërsëritet e njëta situatë edhe në 20 vite të ardhme me kërstime, me paralelime. Dhe ajo që ka është mëse rëndësishme si hap kysh që është i domosdoshëm për një veprim të shpejt, është një komunikim i hapur mes institucioneve qeveritare dhe sindikatëve. Pra sindikatët janë partner social të qeverisë dhe si tilla duhet të konsultohen dhe të komunikohen me të njëtat në vazhdimësi për të eliminu paqartësitë eventuale. Pra nëse në thelb se i këqyrën kërkesat mbi bazën në cilët po ndërtohet kjo grevë, atëherë ajo që ka neve shumë shpesojmë është që njëtat lehtë mund të tejkalohen. Pra një komunikim i hapur dhe më i mirë strukturuar, besoj që së shpejti do të eliminoj këtë problematikë. Atëherë, zoti Qehaja, unë të falenderoj shumë për kohën tuaj. Faleminderit juve. Vazhdojmë me lajme të tjera të ditës. Drejtoria për investime kapitale dhe menaxhim të kontratave në komunën e Prishtinës ka njoftuar se të premten dhe të shtunën. Një pjesë e rrugës Muarrem Fejza do të jetë e mbyllur për shkak të asfaltimit. Gjatë këtyre dy ditëve do të asfaltohet shtresa e parë e këtij segmenti, që ka mbetur pa asfaltuar me gjithë punimet që në këtë rrugë kanë nisur prej një viti. Sipas premtimit të kryetarit të Prishtinës për Parim Rama, deri në fillim të muajit majt, në bazë të një plani dinamik, rruga Muarrem Fejza do të jetë e kompletuar. Banorët e kësaj rruge kishin protestuar për vështërsitë që kanë për shkak të ritmeve të ngadalta të punimeve. Pas një sëmundjeje të rëndë është ndarë nga jeta veterani i UÇK-s Ramiz Kabashi. Ai ishte njëri nga themeluesit e UÇK-s, veprimtaria të cilit nisi shumë vjet para shfaqjes publike të UÇK-s. Ai shërbeu si eprorim i brigadës 133 Adrian Krasniqi. Njoftimin e ka bërë të ditur përmes rrjetit social Facebook kreu i AK-s Ramush Haradinaj, i cili u shpre i tronditur nga lajmi për ndarjen nga jeta të mikut të tij nga brigada e Stogut. Edicionin e vazhdoj me lajmet nga bota, përderisa Rusia po intensifikon sulmet në Ukrainën lindore, Kievi zyrtar ka kërkuar më shumë armatim nga vendet antare të NATO-s. Njoftimet e ndryshme nga Ukraina thonë se forcat ruse kanë intensifikuar sulmet e tyre përgjatë Donbasit në tentim të okupimit të tërë Ukrainës lindore. Gjithashtu është bërë ditur se 10 mijë civil janë larguar nga qytetet dhe fshatrat në lindjen e vendit, në pritje të luftimeve të cilat, sipas shumë burimeve, pritet të jenë më të ashpra deri me tani. Njëkohësisht me intensifikimin e sulmeve ruse në lindjen e vendit, zyrtarët Ukrainas kërkuan më shumë armatim nga përfaqësuesit e NATO-s, të cilët janë duke u takuar në Bruksel. Posaçërisht armatime të rënda, të cilat deri me tani nuk janë dërguar si ndihmë nga aleanca. Njëkohësisht, administrata e prezidentit Biden në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka reaktivizuar një ligj të luftës së dytë botërore, i cili mundson prezidentin të transferon armë tek aleatët në mënyrë më të shpejtë dhe më efikase. Dhe ky shihet si hapi i fundit para fillimit të dërgimit të ndihmave edhe më vdekjeprurëse amerikane. Të ndërruar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës, ju njohim në edicionin e orës 15. Deri atëherë, miru pafshim.